Ndërkohë që na ndajnë vetëm pak ditë nga votimi i reformës në drejtësi ose jo, qytetarët ende nuk janë pyetur rreth kësaj reforme. Debati prej rreth një viti e gjysmë është zhvilluar kryesisht në parlament dhe në komisionet parlamentare. Do votohet reforma për 3 ditë apo jo? Jo. Nuk do votohet. Po s'dua një politikan. Nuk dua politikan. Po pse nuk po? Ka se dënoi vet. Po nëse votohet, do sjell të mira për qytetarët? Patjetër. Jo, nuk votohet. S'kemi besim. Duam që të votohet. Por atë nuk e di me këtë politikë që kemi ne, është shumë e vështirë. Po sinqerisht nuk kam ne mendim të caktuar, vetëm jam shumë i interesuar për suverenitetin e këtij vendi. A besoni se do votohet reforma drejtësisë të njëjtën? Besoj se jo. Jo. Pse? Pse janë politikanë të tillë? Nëse nuk votohet, kë bëni përgjegjës për mos votimin e saj? Politikanë, politikanë. Njërën palë apo të gjithë palë? Të dyja bashkë. Asnjëherë. Jo. Po kush nuk e do? Ata që janë krye. Po pse? S'kan qef. Se ju ikin pasuria, ju ikon pasuria nga dora. Në unison, ata janë të lidhur me njëri tjetrin, ata nuk ju intereson. Po duhet pa tjetër reformë e drejtësisë me këtë korrupsion që ka këtu më vonë. Këtu po vjedhen bankat, do të falemendojnë bankat njërë. Kush i vjedh bankat? Ti si vjedhe unë? Po si e se do popli këtë, po e ka ndërë politikan dhe profesor. Ti e pe avokate e shkallës lartë kishe marrë rrushpet 50.000 euro. E sistemi drejtësisë është për tokë. Shu i duhet bëtë po tjetër, po e që zbëhet. Se besoj. Sepse shpërdërimi këtë 25 vjetë ka qenë shumë i thellë. Edhe i përgjësi që nuk mund të humba sa së për nimi vjetë tjera. Nuk është e pregaditur elite e Shqipërisë ta qojnë fund reformën të baj drejtësi. Nështë a jemi vetëmi vend që 104 vjetë shtetë shqiptare dhe nuk e jemi morë kur seriosisht me drejtësi. E përpasoj kur s'kemi ndërtuar shtetë serios. Ne s'kemi politikan. Nuk ka gjama anormale se me thonë kemi politikan në Shqipëri. Ne kemi pseudo politikan, njerës që dolja ajo shprejja gazetarve anglezë 91-shin, 92-shin, kur thoshin që francezë, thoshin që ju rrezikojnë të binin krahët e njerëzve abuzuos.